fuqi, qeveria në detyrë nuk ka të drejtë të dërgoj buxhetin në aprovimin në kuvend. Dhe kjo është e parapame dhe me ligj dhe vetëm qeveritë e rregullta të zgjedhura mbas zgjedhjeve mund të dërgojnë buxhetin në kuvend. Dhe Gashi pas nuk ka drejtë. E qartë. Pyetja është pra çfarë ndodh nëse brenda këtyre afateve kreditligjore, të cilat do thotë sipas ligjit për financa publike me datën 31 dhjetor buxheti duhet të jetë miratuar, por siç po shihet është vështirë një gjë e tillë. Çfarë ndodh nëse nuk miratohet buxheti? Atëherë hin fuqi në 24 i ligjit në menaxhimin e financave publike dhe përgjithësive, e cila parashë 3 skenar të mundshëm të cilat mund ndodhin pas zgjedhjeve. E para është në qoftë se zgjedhjet janë mbajtur në 4 muajshin e fundit të vitit, atëherë buxheti është i hapur deri me 1 mars. Dhe paguhen 1/12 e buxhetit vitit 2025. Kjo është varianti i parë që nuk vlen për këtë situatanin, është varianti i dytë, i cili e lën buxhetin të hapur vetëm 1 muaj, domethënë me 1 shkurt, buxheti i Kosovës mbyllet dhe të gjitha pagesat mbyllen me përjashtim të pagesës së borxhit publik. Borxhi publik do të shlyhet, do të paguhet me afatet si arrir, pagesat tjera, komplet tjera bllokohen dhe janë të pa realizuar. Dhe kjo vjen në një situatë shumë të vështirë Kosovën dhe tërë qytetarët të saj. Dhe në çfarë rreziku e ekspozon pra Kosovën një situatë të tillë? Po dëgjoni, si të ndalen shpenzimet, mos thojmë kapitale se ato ndalen amati, po të gjitha shpenzimet tjera si për shëndetësi, arsim, polici, FSK, organet e sigurisë, të gjithë administrata publike, 85.000 punëtorë mbesin pa rroga, atëherë është një përgjegjësi e papame e partive të cilat munden me lënë Kosovën në këtë gjendje. Për mu dhe mendimin tim, në këtë situatë çfarë jemi, po shifet që kemi bllokat totale dhe në nuk të zgjidhet qeveria në asnjë variant që po deklarojmë vetë parti politike, atëherë o mirë të shkohet në një qeveri teknike, e cila qeveri do të një qeveri teknike, e cila do të emnohet nga kuvendi për një periudhë të caktuar kohore, për shembull deri me 31 dhjetor, e cila e propozon buxhetin, vazhdon buxheti, shpallen zgjedhjet në shkurt apo mars apo kur vendosin me shpall zgjedhjet, dhe kjo qeveri teknike rrin në detyrë deri në momentin kur kryen zgjedhjet, bëhet qeveria re, vjen qeveria re, e merr punën, mund ta rishikon buxhetin, mund ta bën rebalancin e buxhetit në 6 muajin e parë. Domethënë, kjo është procedura më e mirë. Çdo tjetër unë nuk po shoh veç në qoftë se emnohet farqeverie nga grupet parlamentare. Gashi, falenderoj shumë për kohën që gjetët lidhur së drejtë për drejtë me ne. Faleminderit nga ju.